Partia Demokratike nuk mund të përdoret për interesa personale. Ky ishte komenti i bërë nga kryetari Lulzim Basha, i cili nga Roskoveci u shpresi një pakicë opozitës, po mundohet të mbaj peng të djathtët për të mbijetuar realitetin e tyre politik. Në takimin me anëtarët e degëve, Basha u shpreh se Partia Demokratike nuk do të friksohet nga figurat e vjetra. Tani, në këtë realitet, përplasja është i qartë, përplasja është e paevitueshme. Ajo që kemi kaluar së bashku është momenti më i vështirë, jo thjesht për Partinë Demokratike, po që mund të kalojë një parti politike. Kemi përjetuar edhe 97-ën. Por një luftë të tillë brenda llojit, për shpirtin, për zemrën e Partisë Demokratike, për të ndarë një herë mirë çfarë është PD-ja, pronë personale, familjare, e individëve të caktuar, apo ëndër e përbashkët e njerëzve që kanë dhënë shpirtin. Fakti që PD nuk është përbërë gjatë këtyre dy viteve, sipas Bashës nuk është merita antarësisë. Merita që qëndroi nuk i takon askujt në veçanti dhe ju takon të gjithëve ju bashkë. Një moment tillë të vështirë shumë për tyre ulën kokën, u zhdukën, futën kokën poshtë tavolinës dhe ju lanë përballë kësaj furie. Ndërkaq programi për zgjedhjet e ardhshme sipas kryetarit është gati. Dhe ajo që po vjen është pikrisht ndarja një herë mirë e shapit nga sheqeri. Basha u shpreh se e vetmja forcë që mund të bëjë ndryshimin janë të rinjt, ndërsa sa i përket programit të opozitës, ai theksoi se do të shpalos më tej gjatë takimeve në vijim,